farmëritë e pivu që kemi arte të arzani smirës, se kja onë e këmë thonë në dhëmë të jesë zëvëtit nga. Tarzani në Amerikë ka vdekër, e në paskalin në Kosovë, po sa shban desh Tarzan, desh Rambo, kja onë fëqi jesë zëvëtit edhe pikë. E prenën, thash me deshire prenej. Edhe të kam i Tarzan. Se thash kam i Tarzan, sa e konë Tarzan me falca, me helikoptere, ka pragadit atë. A onë e thash Tarzani live, me po e kini pi Tarzan smirës. Edhe krejt po thujnë, o, Tarzan ti uj bënori, po ne po në qërë. Me shpe ka më dhonë, ka më qërë. Tani Tarzan ndo dhe, kër o mdesh në gazetartë në rëpe për pijet, më thanë që do mund Tarzan i vërtetë të ku ka që kë. Kitë muslatur, se në bas djetë dhe mi pas këta muslatur, kitë fëqit zëtit, kja unë e këmë thonë në konë kja fërës veqejemja, kja më ka unë pak si traditë familjare, shkon pak edhe me lëzë, edhe dhënë të jesë zëtë të kja. Kejtë të ishin që së mund është me bon, o që isha nërmjet baskija, vestisha kryjet në për dëreka, e në gjishta nesha. Të madhen gjesh, dytin, tretin, veç në dvuglit, jekësha pagës, dekterin 8 metra kom nejtë kryjet, që ka është 20 santen, kryjet 20 santen, kom për pjetë, sa dojsha nesha në ta. Se me ne që shto, gjëllitë nesha. Unë e përshtaj kam kryjet e rafsh, si loj piramide, në piramidjo se po plak, se gabova. Si loj plak, do i thëjnë këtë, këtë do i thëjnë plak, unë e ma shumë të e kom bon këta, të nejtë ma shumë këm nejtë në kryje, se këm nejtë në kam. Kjo në pinë zvëglem. A jam rrëk me... me gjonë të vogla, që jam me këm pas një mëzat, patërit nana. Të rritë, ti dollë brinë ato, në një odë, një vjetë jam rrëk me ta. Aja atë kem thërë këtë shpija unë, veç gjëmoj ke, i asi ke kam vu, hajde rrëkmi. E kërë këmë shqit atë mëzatë, dhe mon për me prej, ma pa më leni me kiju, e një këmë kajtë sëkur thmenja, atër i këmë posë 7-8 vjetë. Me që atë mëzatë një një vjetë, jam rrëk me ta të përle. Kërë këmë hymë banderë, mbi 50 metra, ma i gati banderë o qaj në smirë, ofër 50 që të silët, edhe kërë këmë bo me hymë, jam onë shumë i rjetë 8 vjetë, 9 vjetë, si këmë posë. Edhe kur këmë bo me ypën në atë piramide, në hajtë, që kaq, aty tani shumë lujë ki banderi. Aty jam quën, ka dalë, së kur me zhjivë, edhe kamët, i këmë në dy kamët, edhe sa dur të mija në kamët, jam quën në kamë edhe kryjës për pjetë, edhe ka dalë, kër e këmë mje gunjë, edhe këmë shu të pështë. Ketë profat e smirës, atërë, i këshim palshu në zonë sa të mulli se dikosh rajgje përshë. Shumë e senit dhe më honde këmë thuj kamën dë vena, së ku që se këmë thuj e që. Shumë pak dhimë, së ku da që piskasin. E këmë bëjt kamën në gjepës një mëj ditë, ma shumë këmë pas drëve që ka me thuj për zdët, se këmë thuj sefte. Qatë ditë që e këmë jekën pasha zëtën, qatë ditë që e këmë jek gjepësin, i këmë hi punës, kulvaturin të frezatë, që më thonë grupa, gruda e gurë, e lëshë me kartuëna, e tani i këmë grapunës me njëtë parëndit.